këtë arsye. Lutë që Allahu ta zogjel nga se Allahu nuk e kthen prapa luqen e gjeruesit. E në veçanti nëse janë prindërt, letë luten për fëmijët e tyre. Nga se thot pejgamberi Allahu, gjithashtu Allahu nuk e thën mrap luqen e prindërve kur luten për fëmijët e tyre. Dhe Allahu nuk e kthen prapa luqen e atij që ju ka bën pa drejtësi. Dhe Allahu nuk e kthen prapa gjithashtu luqen e udhëtarit. Megjithatë, pejgamberi Allahu të tregon një rast që një njeri ka marrë një udhëtim. Pra i ka marrë sebepët e luqës. Ka qenë udhëtar dhe i ka ngrit duart lart në qiell. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu është i turpshëm, turpërohet që një rob nëse i ngrit të duart lart, Allahu t'ia kthen bosh mos i përgjigjet. Allahu turpërohet. Pra i kiko e lutë Allahu ta zogjel, ka thonë, ja Rab, o Zot. Gjithashtu ka qenë njeri i cili udhëtar, i plunosur, që i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ka qenë modest ndaj Allahut azzawajal, megjithatë Allahu s'ia ka pranuar luç. A dini pse? Pejgamberi Allahut i tregoi arsyet dhe tha: "Për shkak se ushqimin e kishte haram, veshmbathjen haram, jetën e kishte haram, na tregoni thot pejgamberi Allahut si ti përgjigjet Allahu atij." Pra thot pajto me Allahun tan. Të o Zot fal mi gjunohet. O Zot ma mundso riskun ta fitoj halal. O Zot, ai mish i cili është në trupin tem nga harami, falem o Zot dhe bane këtë mish që jetoje në ibadet dhe në halal, që mos ta prek zjarmi xhenemit.